Arifi ka shkruar se, si që jemi informuar dje në Tiranë me ndërmjetësimin e Ministrit Cakaj, shumica subjekteve politike shqiptare të Luginës Preshevës janë pajtuar që në zgjedhjet e ardhshme parlamentare në Serbi të dalin me një listë të përbashkët për deputet. Edhe unë si kryetari Partisë Demokratike, nga Ministri Cakaj kam qenë i ftuar në këtë takim për arsye objektive nuk kam mundur të jam prezant, pasi që Partia Demokratike në çdo vendim e merë në transparencë të plot dhe për këtë rast ditve në vijim kryesia Partisë Demokratike do të dalë me qëndrimin e saj, ka shkruar Arifi në profilin e ti. Partia Demokratike nuk është nënshkruese e marrëveshjes për zgjedhjet parlamentare siç ishte publikuar nga media shqiptare dhe nga deklarata e ministrit Gent Cakaj, këtë ka bërë të ditur nëpërmjet profilit të ti, kryetari Partisë Demokratike Nagi Parifi. Arifi ka shkruar se si që jeni të informuar sot në Tiranë, me ndërmjetësimin e Ministrit Cakaj, shumica subjekteve politike shqiptare të Luginës Preshevës janë bajtuar që në zgjedhjet e ardhshme parlamentare në Serbi të dalin me një listë të përbashkët për deputet. Edhe unë si kryetari Partisë Demokratike, ka Ministri Cakaj kam qeni ftuar në këtë takim, por për arsye objektive nuk kam mundur të jam prezant, pasi që Partia Demokratike çdo vendim e merë në transparencë të plot, edhe për këtë rast ditëve në vijim, kryesia e Partisë Demokratike do të dalë me qëndrimin e saj, ka shkruar Arifi në profilin e tij.